Jemi rikthyer në pjesën e dytë me shumë lajme pozitive dhe kuriozitete nga bota, kështu që fakt jam kurioze të di çfarë ke gjetur sot Visar për sa I përket kurioziteteve. Në Australi, shkojmë, sepse Australia është shumë interesante edhe për faktin që unë mendoj që është. Fakt aty ka dhe shumë kuriozitete, duke qenë se është edhe pak e panjohur nga ana jonë. Po, ka disa territore që janë të panjohura dhe të abanuara, po ajo që më pëlqen mua atje të ata është se janë shumë pak njerëz për një territor shumë të madh. Jem hapsirë se cilin që tjetë individual në shumë aspekt dhe tjetës dhe të këtë mundësit zhvillohet duke patur për zysh edhe një regjoni ekonomike planifikuar tjetë shtu shumë e madhe dhe atë janë pjesë një komuniteti anglisht folës por kanë ruajtur derë diku edhe eksistencën atyre që ishin pare të shkonin në Europianë të që pavarësisht këtyre arritjeve, pavarësisht ne kemi folur edhe të pisuat e tjera për ta Lërë aty në dikë këta nuk kanë qenë mirë, fakt nuk e di pëse se kanë dalë zakonisht, por edhe... Medalja parë që kanë marrë lërë aty në dikë është në short track skating, që është do të dilash në rrethe shumë të vogla, por ky djali që kanë marrë atë të qmimin e medalje në arit, pra është konsiderë dhe si fitues aksidental, sepse të tërë rivalet ti janë përplasur sin që e finale, sin gjysh finale, sin finale, dhe ky e ka fituar, gjurit, po e ka fituar Si të imi 8 vjetë dhe 2% me meri dhe pjesën tjetër si pasaj si pasaj e farë, pa Unë mendoj që është kuriozitet sepse të regon një vetëm që ka dhe fitore tiloj që janë diskutush ma janë merituar apo jo Do njëherë të ndimon edhe fati, a? Jo vetëm që ishe aksidenti, por që Po, fati, po për gënditja ti ishte e madhe, sigurisht Unë fakt nuk jam me këtë që të di, sepse e kam gjuar shumë kur gjoje, kur ishe i vogët dhe gjoje këto komentatorë të futbolit të dojshin që kjo ekip luajt i shumë mirë, për golin e bërë e tjetëri, të që pa një rësypë që kjo ashkuar e tjetëri dherë dhe porta për të bërë gol. Mirë që i kësë, për shumë ne kemi patur. Ja, mund këtë patur dhe faktin që të këtë patur një ardhje topit shumë mirë dhe thjesht ka shënuar, kështu që nuk është do më të shmërisht e vërtet, jo. Po, varet si është ka... Fakt në futbol, një prej ekipeve që shquhet për lojë shumë të keqe dhe që ka fituar shumë tituj botëror. Nuk e kam me tifozët të atij ekip. Është Gjermania, por 4 tituj botëror në futbol, por ka një futbol që vetë tifozët e Gjermanisë pa kanë tifozët e që janë Shqipëri, gjermanëve thonë që është futbolli më i mërzitshëm që ekziston dhe është në fakt, por ka një disiplinë të frikshme dhe ka një unitet të jashtëzakonshëm ata duhet t'ia themi këtë dhe Kjo është arsyeja pse edhe duke u investuar shumë kanë fituar tituj. Edhe këta që kemi këtu afër kanë fituar 4 tituj. Mirë, këto komente do i lëm pastaj në rubrikën e sportit. Ai lëm në rubrikën e sportit. Okay. Po. Shkojmë te Ania e Luljes Majit, Mayflower Ship, e cila kishte origjinën në Buckinghamshire, Anglisë, pavarësisht se mendohej deri vonë që kishte origjinën në Azi. Kjo është një prej konflikteve në emërtime, i bërë me qëllim ka sepse Disa raste, se ne ishajmë shumë me Europianet, për disa raste lazetik kanë fanësifikim informacionit. Êshtë mira që të ripozicionohet prapë. Lusitania ishte një prej anijeve që u fundosë në 1915, gjatë luftës së parë botërore. Shumë e famshme, po aq e famshme që ta sa dhe Titanicu dhe shumë e madhe. Një prej helikave të saj u mor për njerëzve pas ishte fundosur, janë ata ekipet që kërkojnë dhe që kanë edhe fonde shumë për të rimarë shumë materialet që mund të rivijen prapë në punë dhe e di çfarë është bërë me materialet e helikës? Jo, jam kurioze të tjenë. Shkopi golfi. Okej, okay. Jo, pas kanë përdorë për diçka funksionale të pak. I kanë përdorë për diçka funksionale që ata i golfi për mua është sport vërsi shumë i bukur dhe shumë aristokrat si sport dhe Do ishte mirë që të shtove edhe numri i golfistëve në Europë, sepse është edhe paqësor që sport në padhe në bukë, përpër se ne imi edhe për pak shu konfrontim fizik, po është shumë interesant dhe janë bërë edhe shumë filma në fakt me të qender sportin e golfit. Shkojmë në luftën e dytë botërore, aty ku një kontribut, të shi, pa dashur të futemi të cilan kishte drejt cilës kishte, po historia ka tregu është marrë vendimit që Japonia s'kishte drejt dhe... Shumë prej kamikazve japones, se kamikazve nuk është term që përdoret e bota arabe, po është përdorë në fillim në Azi, në atyre zonave Tajland, Kin, Japonia, tjerë, tjerë. Ta kamikazve japones nuk ishe vetëm pilot
në avion ashtu fakt sepse ajo njihet edhe nëpër filma, kështu shihen edhe sigurisht janë suicidal missions nëpër avion dhe Kanada suicidal agendas dhe përfundojmë pastaj duhesh përthyer avionin, por këta ishin suicidal edhe në në ndece, edhe në speedboats, ishin edhe zhytës vetvrasës, ishin edhe në raketat në New York. Kishin edhe këta katër aspekte tjera të makinerisë luftës, duke i përdorur dhe duke sakrifikuar jetën e vet për një kaos që ata kanë menduar se ishte drejt, që ishte edhe tretja e shteteve fasciste. Shkojmë te një prej inxhinierëve më të famshëm në botë, që është edhe Julia, e cila quhet ndryshe edhe Julia Child, përket shekullit më përparshëm. Kjo u bë famshme në transportimin dhe në mësimet që i dha amerikanëve për kuzhinën franceze. Dhe aty mori famën e madhe, por para se të bënte këtë, gjatë jetës ka pas edhe disa jo vetëm aksidente, por ka pas edhe disa situata të cilat e kanë bërë të mësojnë dhe të bëjë edhe gjëra të tjera, një prej cilave ishte para se të bëjë kuzhinjere dhe transportuese muzikës, këtyre gatimeve franceze, kjo përgatiste hendë për Oh. Gjithë mira gjë, kishë përgjumë që shumë e kishë. Por, shpresojmë që ta këtë regulluar me këtë pjesën e kuzhinës franceze në Amerikë, ku Amerika njihet edhe për një pjesë qyteteve që janë koloni franceze dhe aty edhe emrat pavarësisht janë amerikanizuar në shqiptim. Prap dallohet që bërthama e fjalës është frëngjisht. Prap në Amerikë shkojmë aty ku një prej njerëzve më të famshëm të historisë politikës amerikane, Thomas Jefferson, një prej atyre që ka hartuar edhe kushtetutën e cila ka bërë të mundur që Amerika të jetë ky kontinent që është me kaq shumë zhvillim, kishte një kopet delesh dhe mbante në shtëpinë e bardhë. Wow, kjo po që tjenë e kuriozitet. Kjo i ka prurë edhe probleme në fakt me stafin edhe me njerëz të tjerë që kanë punuar aty, por ky ka pasur edhe si që duket, mendoj unë që përveç përfitimeve në aspektin e bylmetnave, ka pasur edhe qetësim menor, sepse puna e tij ka qenë shumë e madhe dhe është një prej njerëzve me politikan dhe më të rëndësishëm në botë, do thoja unë, me një kontribut të jashtëzakonshëm dhe përqendrimin punë aty ishte shumë i rëndësishëm, ishte gjë e rëndësishme. Prandaj edhe ky ka bërë këtë lloj zgjedhjeje. Që kanë dërguar fakse, faksimile, janë shpikur që në shekullin 19. Është pak e çuditshme, sepse ne mendojmë që teknologjia atëherë si ishte, por ja që ishte, ashtu si edhe fotografia, ashtu si edhe filmat e parë, nuk janë shekullin kur jemi lindur ne, po janë shekullin më përpara, pavarësisht se nuk janë bërë disa publike në... Edhe nuk kanë patur një përdorim shumë të gjerë nga popullin, temin duke qenë se ishin shumë... Të veçanta, dhe ndoshta shumë pak vete e kanë përdorur. Nuk është vetëm ajo, se nuk është vetëm pjesa teknike ku nuk kishte zhvillim. Qeveritë kanë mbajtur të shehura me dashje për disa dekada për të mos ia dhënë popullsisë për të përdorur, pastaj kanë marrë ato vendime që dihen dhe kemi filluar ne të përdorim. Paraqitje distanca në vite e paraqitjes në fushën e lojës të një lojtari bejsbollit amerikan është prej datës para fundit deri te data e fundit 22 vite e dy ditë. Nuk e di pse ka qëndruar larg fushave ky vetë shumë, por ky është një prej kurioziteteve që lidhet me botën e sportit dhe i fundit lidhet me grabitin më të madh që është bërë në trenat në Amerikë, grabitin e trenave në Chicago në 1924, $2 million. $2 million sot janë shumë. Para 100 viteve ishin super të zakonshme. Mirë, shumë interesante të gjitha këto kuriozitete që sapo përmende. Ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, por përpara kësaj do rikthehemi në pjesën e tretë, ku do të flasim sigurisht për shumë sugjerime për sa i përket librave dhe serialeve të ndryshme, filmave që doja sugjeroj sigurisht Visari për t'i parë në fundjavë, duke qenë se është edhe e premte, kështu që rikthehemi pas pak.